Horoskop editor, data 19 maj 2024. Ju njohim me parashikimin astrologjik të yjeve. Për të mos humbur asnjë material të astrologjisë apo kuriozitete, ju ftojmë në kanalin tonë në YouTube në PubliAlb duke bërë subscribe. Shenja e parë zodiakale. Dashi, do të keni mundësinë të studioni pra një profesionisti të respektuar. Do ju pëlqejë që të zgjeroni gjithashtu shumë aftësitë, por mos harroni përgjegjësinë që keni për shtëpinë tuaj. Gjithsesi duhet merrni një kohë nga agjenta juaj për të treguar atyre vlerësimin. Nëse doni të ftoni për darkmisht, do të jetë një ditë shumë e mirë për të monopolizuar dhe bisedën dhe për të patur pyetje rreth shpresave dhe objektivave, por dhe ëndrave për të ardhmen. Demi, dikush do t'ju besojë një sekret rënditës. Bëni çmos që ta mbani këtë informacion të fshehtë, duke dëshmuar se jeni aliat i besueshëm. Do t'ju jepet mundësia të udhëtoni dhe t'jeni për krah një eksperti me reputacion tepër të mirë. Edhe pse miqtë tuaj mund të përpiqen të nxjerrin gjëra me grep, nuk do të jetë gjë e dur. Binjakët. Puna me një organizat humanitare ju vën në kontakt me njerëz të ndryshëm. Kjo do ju bëj shumë të lumtur dhe gjithmonë keni qenë një njerëz mendimtar. Ndër të tjerët flasin për shfaqjet e nxehta të realitetit, ju do të ndërtoni kështjella në ajër, të cilat ndoshta kanë për t'ju shërbyer si një objektiv për të ardhmen. Gaforia. Edhe pse jeni sentimental, nuk do të ndiqni një rrugë të rëndomt karriere. Në vend që të jeni duke qëndruar në të njëjtën industri për shumë vite, do të mbani shumë punë. Kjo do t'ju pajisë me një koleksion interesant aftësish dhe ka për të ndihmuar në çdo punë. Luani, keni një mundësi udhëtimi në duar dhe kjo ka për të bërë që të vizitoni një qytet plot monumente historike. Vizita në këto vende ka për të ndihmuar dhe imagjinatën. Keni për të frymzuar shumë. Pa humbur kohë vjen me Virgjëreshën. Besoj në intuitës për sa i përket familjes suaj. Nëse ndjeni se një afërm ka nevojë për disa fjalë inkurajimi, merrni në telefon ose shkruajini. Dëmshuria juaj ka për të bërë një ndryshim të jashtëzakonshëm në jetën e këtij personi. Peshorja, ju tërheqni njerëz të pazakontë. Kreativiteti dhe krijimi një aleance me një rebel të egër ka për t'u shpërblyer. Do të mësoni gjëra me vlerë nga ky person që takoni, gjithashtu edhe persona të tjerë me influencë. Akrepi, punoni më shumë me veten. Kur menaxheri juaj nuk ju pengon të zhvilloni metodat të cilat mund të kursejnë kohë, energji dhe burime, duhet ta bëni. Të gjithë do të mrekullohen nga progresi juaj. Bajeni sekret teknikat tuaja sepse mund të krijoni armiq në punë. Shigjetari, do të fitoni një bast ose lotari. Gjithashtu mund të fitoni dhe biletën e ardhur për një vend të ri pune. Rezistojeni tundimit të mbureni për fatin tuaj të mirë. Një mik ka përjetuar një përvojë të keqe, duke i folur për të mirat tuaja do të krijoni pak kënaqësi tek ata. Bricjapi, ju jep kënaqësi të qenurit ndryshe nga anëtarët e tjerë të grupit, e ndërsa gjithashtu të tjerët mund të bëjnë një mini stream dhe ju mund të punoni me projekte që ju i keni shumë për zemër. Rezistojeni tundimet për të marrë me familjen kur keni punë. Ujori, nuk ju intereson e shkuara dhe doni të eksploroni të ardhmen. Nisja e një kursi të ri do të jetë një ide e mirë për fundimin e energjisë tuaj intelektuale. Të tjerë do të impresionohen duke qëndruar afër dhe do të keni marrëdhënie shumë të ngrohta. Bëni kujdes sepse disa prej tyre mund të jenë në vend të miqësisë dhe armiq. Dhe 12-a zodiakale peshqit. Një mundësi e pasakon të ardhurash është një ndërgjëra të cilat ju i keni më shumë me pasion dhe dashuri. Nëse ju jepet shansi për një sipërmarrje ose një fushë tjetër, duhet të pranoni. Do të zbuloni se keni talente të fshehura dhe do të keni një karrierë të re përpara.